Ti je loçka jem, shpirti jem. Unë të një jetën e kom pas andër jetësore më taku me ty, loçka. Edhe që e ma pruni Zoti më taku me ty. Kom qef me flejt me ty. A di qysh, mas pari për ty, kum mësu biologji, loçka. E di mirë që je kafsha shtëpiake ma e mira në botë. E di çfarë vese ki ti, loçka. O Zot, njerëzit i marrin, t'i thejnë ato, t'i bajnë llom, loçka, edhe të shfrytëzojnë një ty. Ti mas pari knusi është kreten, që të njek të nditën si idiot, ajo e mashkull kreten është. Ju femrat jeni qështu, loçka, jeni ndishme. Pac? A gjashit? A u lodhe? Gjiqi, a gjashit, a gjashit? Po flas me pulën, o Zot shumë kupton. A çfarë tripa e na hi? Ashtu të natyrës, njerëzve qysh, qysh e hajnë pulën, qysh e hajnë mishin, a di janë kretena. Allahu e ka lon, i madhi Allah e ka lon, mixha e vetë, a kryte muhabetin. Qysh? Muhabetin e kryeve. Mos, po bëj mungiti, po çfarë, çfarë kinder vot vogël e kis? A, po, mixha, Po ja kom prek, e me gjesht, ja kom prek. Ki prek, Jo, a, bravo, bravo. mixha. Ngom, a pish, a gjashes? A, qës. A ka kinder vot pula? Jo bre, i kanë olë. E qysh, a I ka? kanë olë edhe a ka- knushit po i këshbelen me shket. A ka mrena Qo, kinder bravo. vot asin, a di tjera si Çfarë? tipa? Allah. Oh my God, chicken killer. Gjyja! O, Lek. Lek. Çka je tu bo, bre? Këna e djalin të të ose shkaj djali pashta, pse se sekundë të mu que. A mos i kështë si zemër të qikës atë morë të s'kesh pe i punën me i rohë të një Allah. Pa t'ja s'pate ku me prej pulën tjetër kom veç para syve tina. Mos i të që s'ti loj lëp, ki po me dek. Këna jam më në i do le mollën. Ma morë. والله هذا الله سمعت لما يجوز ما كنت أقول أنا إن هامت إن هات إن فوت من إن هم لبلبي أمين يا ربي. Çu me mixhën, çu, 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 kvillu mixha! A gjashnish? Ku je më mixh? Ku jam unë? Ka të në mixh, që është ashtu më lik me i pule djali 2 metra. Kush je ti? Mi të sheq. Mixha jët. Ku e të ta gjyni? Që më e tesh, më zha? Më në me duhet. A gjashnish? Ja, gjyla, gjyla, më o Lek. Gjyla. A je mirë që shije, cëci që shasht. Ku e qozi? Të të ndeti me shëkën tënë. E, nise me pleshnute, ja? Ka zaj Çu, bre. çu, çu, rjepa atë pulë, më shtani e zonin ku e drejt Ani me drejt. bëj gati darkën. Liko, qa? O, liko, Qa mi bë punë? sa shke më knosh, ka me në rjep, Inja gjyl pulën, ke me pjek e kur ti i me hongër, kap, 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 ke më knosh keq. Me rjep? Me rjep? Ah! I rosh një kapet, gjylo, bire të uj, Allah, Allah. Po inxhe, a je ka lon pulën a? Je pe ja heki pendlat. E pse pe hek pendlat? Se për tut në mos fluturon. Kush fluturon? Pula. Fluturon, fluturon pula, po ku fluturon pula? Je fluturon gjeli. E inxhe, qa pi bën kësaj na? Po t'ja speshe që pe ja heki pendlat të pës. Po pse pi hek pendlat, qa pi bën? Kena me hongër për darkë, sonte. Kën me hongër për darkë? Për darkë kena me hongër pulën. Qitë pulë me hongër për darkë, a? Po. Ma s'pari të të mjongër turp, a? Pse? Qysh pse? Ai ai burri jot ai Trenti, Al-Qaida e drejtë që e hjeki kryt e masakroj pulën. Qysh më pe i thu mixhës tanë Al-Qaid? Që ashtu pi thëm. Edhe ti jeca si shtrige Taliban ka e drejtë, njëjtë je sikur ai. Po ti as peshe vete më rëpës? Qysh më pe i E thu këshire mixhës vetën tanë mas pari. Al-Qaid? I thëm që ashtu se Al-Qaida është. Pa e di mëre që me ditë mixha që i thu Al-Qaid ishte bume në gëj. Aha, ma shtin ta shtin ty. U të shtift Zoti n'zjem. I quaj U të shtriga e shtift Zoti drejtë. n'zjem, shtift, ha. Ta shtin, ta shtin. Sa është ai të shtimës? Gjithë jam miq, bujrën, shkyje. Shkyje, vetë shkyje. Du me të marrë mas pari Al-Qaida i dreqit. Që ki je o miq? Shkove masakrove punën, sa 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 trua pi gjinajt. Deri më herët unë e folsha live me të. E sa e mirë, si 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 angel. Edhe kom sum për të. Shkove e preve që s'po ki turp me hangër. Sa ki je qyqe? Ha mërë punë o budall, kjo e katunit të të knaq. Ka e vetë. O lek, provo pak sa edhe për të mirë e kom, po e kom pregadit mirë gishta në të tjesë. Ja, ushqimin tem. Ja, po gjatë mojnë të o miqë. Këta e kompleksa që nga kërdia. 105 ditë man. Një me. A, po mirë, bro. Thanks. Jo, e peshe plak, qëre sa u rrit, për që ti ushqimi. Po dhe, po, që ja. Një sana. Hajt, hajt, ras. Teta Gjyl, thanks njeni. Pa që po mirë, lek. Që e që po, gjyla? Po për që plak. Hajtë e shkështrej venet njeri, e këmë po, hajtë. E, vesh pak me lek, ta Po. hopë gjasynin. Thanks shumë a gjëshneqa, he? O, ti je në shpi tonë, e o lek. Edhe nga që po thot ty mija. Bukurin ma ke me na zë Në zemrën time ke zanë vën. E, mërmish. Ku, ku e gjashneq për personazhi si i bretit. Shumë crazy je. Migjo, po qomi po flajmë se migja ka më qu herët. E një gjashneq, veç e një konë kemë marrë kënu. E, mi se ka punë misa shumë edhe ty Luna. të Migjo, ka më qu herët, ka punë unë edhe ty inja të rahaton, Shife me njerëz në sabah rrime. O, zot, o, zot, më ke. Hajde. Ai, zot. Lek? Harrova me thona për të një qebe. Jo, më teta Gjyl, jo, që shumë, shumë nice është, shumë hot e kam. Po mos po në natës se këtë më gatën botë ftohtë. Jo, teta Gjyli, thanks njënë se shumë, shumë nice e kam. Ani, natën e mirë. Haj, ciao, kiss. Natën e mirë. Teta Gjyli, Ha, s'po merr gjumi. s'po të merr gjumi? Hajde qëtu. Lek, flej se tash koha për me flejt. Po s'po merr gjumi, teta Gjyli, hajde bisedojmë diçka. Qka me fol mëre, po na deri tash folëm? Ka të ndaj sen? Pa qa me të kallzu me lek, haj se të kallzoj nestra diçka se bje flej se tash e vonë. Teta Gjyli, Ha, që sa po nana gjashneq me vore? a tash ne që punon me vërre prej kur e ka kryu ushtrin. Po gjojtin, Pa, s'ka mujt me punu kur tjetër sen veç e vorre, veç për t'i shka përdore kjo punë. e pse? E pse a gjashneq punën me vore, a tutët? Ja nuk tutet se sheqa non stop kënan dovë. Po gjojtin, Po, non stop kënan dovë edhe me laqet i rrinë për skaj ka 5 a 6 non stop. Bile ka njëherë e zotu fol me tu. e, Ha. a zgjohet dikush natën aty pi vore? Po nuk zgjohet o lek pi vorre pse sheqa ka të shka me me laqe shkon, se veç dovë kënan, kënan e kënan e kënan E e që është teta Gjyli, a gjashneq i prek aty voret, a di që ka si lugata, a? Nga kënina, me një sabah u shu e sheqa e pinin e qaj edhe u nes me shku te vorret. Po, Qa det nuk i mund me laqet me vete, ju tha jo, rrëne te shpia. o, zot. Edhe kur u shku qa det sheqat e vorret, me laqet e shpia. Ja ka nis me kropu vorrin, kupe, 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 kupe. Edhe tha veç kre kom një një zatë ardhë. Uuuu, uuuu. Po zotin, Po, sheqa tha veç ke kom qu kryet. Veç kur e kom po atje kuft një dhi. Po. O, zë tha ja nisa me kënu dov, dhija tha me fistan të bardhë. që e ka fuaj me ne? Po pasha që topen, po U, ku- ku- dhija me fistan të bardhë, sheqa, tha ja nisa pja bëj dhis. Aten, me thirr dhin. Dhia tha veç ja ka nis me më këqyrë në sy. Edhe t'ja ka nis dhia me prish ftyrën, e t'ja ka nis flëkt e zeza me i dol ju s'ka që flëkt e zeza dhis. Që ta gjyli? Ha. Po nërë diçka? Ski, ka të kënjena. Më shumë ka, më shumë ka lëqë. Qa, plak? Që erdha, erdha. Haj tash flej se, pa më zret ploki. Po, po të në të ta gjyli. Je, je, s'ki qka tutër. Haj se ta kallzoj nestra. Hajt, Hajt natën e mirë. hajt, ciao. O, qa? A gjashtëdhjetë! O, a gjashtëdhjetë! A gjashtëdhjetë! Çka po, be? O, që dhja e ka Kush? Kush? O, e se... Ka ki më O, foli? ma kanë gjitë një dhje e kanë fyt këtë myt me flek gjata, ku ku shumë rillë ka. Qa ki jo budall, çfarë dhije? O, e gjashtëdhjetë një dhje. Qilo, e, e, e. Ka dalë se e të harrove ku e dërë. Çka boli? A gjashtëdhjetë që më ka dalë një dhje e si të ka dalë ty të vorit. Çfarë kush? Ku A din atë pronën që ma ki tregue? U që e dhija e bardha. Që e dhja e bari më ka dalë, ti që i ka dalë a gjashtëdhjetë të vorit, që e më ka dalë më ka tut. A e dhija s'ka dalë. Pse s'ka dalë ti Po dhje? çfarë dhije, i që të rrem kjo Po, po, ku po, Ka dalë, ka dalë. Ma ka zej prallër, më ka tut. Hajt, hajt, miq, hajt, blej, hajt, pasha miqë. Ku me flejt? Hajt me flej se s'ko këtu, gjithsova gjomat më shile. Hajt, Po, miq, se shumë rrjedh i shkon aty, çfarë po danger i shkon kur ma kanë Ka gjitë. diftu, miqë, tu ka S'flej jo. Tre kullu vallahu, ani elham, gjine veshin, krejt tikun, miq. Hajt, As njetë se kom me flejt, veç me juve kom me flejt. Po, miq. Hey. A gjashneq? A gjashneq? Të ta gjyli? Ha, E një quta? çka po felek tash? Po nërë, s'po merë gjumi. Po flej për se ku është me flejt? A gjashneq për flen? Po flej pra se të nditën ka qilvore. U lodhë. Normal. Apo ma ka zënej pronë? Që prallë? Po ta kallzova më herët prallën dhe ketu tranutët. Hajde e bisedojmë. Çfarë bisedoni më flej se kena më quni të herët, na? Më sheli sytë me në diçka mirë, me në një leval me lula. Ha? E, të ta gjyli? Me bo vaki mu të këthy që nuk të plasi jashtë me të kop me të lonë në ven, mos të më thofshin mu sheq. Zonin, s'duhe me tani, në e veshin edhe fleja njeve.